rikthyem sërish në studio, si që përmenda dhe në fillim të emisionit, është sekretari përgjithshëm i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Zotri Blerim Kuqi, i ftuar në Fakt Plus. E pam një kronikë që flet për agendat, për çështjet e sigurimit votave që koalicioni PAN ka të detyrueshme për formimin e qeverisë. Deri më tani, si kanë ecur gjërat, sa ka mundur që Zotri Haradinaj, bashkë me aktere tjerë të koalicionit PAN, të siguraj votat për formimin e qeverisë? Po, pasi emisioni ju i quhet edhe Fakt, Fakt Plus, unë po nisëm prej disa fakteve. Këto zgjedhje, pan që rezultatet preliminare nga ana KQS-së janë dalë, edhe partia fituese është, ose subjekti garus fitues është PAN, sipas rezultateve preliminare. Partia e dytë është vendosja, partia e tretë ka dalë me rezultate LDK, me partnerët e vetë, edhe partit tjera janë parti që kanë vota të rezervume në parlamentin e Kosovës, si pas kushtetutës e Republikës Kosovës. Pra unisim nga këto fakte. Këto ditë presim që të bëhet edhe qeverifikimi zyrtar i rezultateve nga ana e KQS-së. Për pjesën e plus, faktet plus, ne Zoti Haradinaj, bashkë me zyrtar tjerë të PAN-it, është duke punu në këtë aspekt që me kriju edhe me siguru numrat, dhe ne dim që veç që i numrat janë të sigurum se përket formimit të qeverisë. Po e para, duhet me shku me një rënditje ashtu që është e përcaktum. Para se të krijohet qeveria, ose të delë në votim mandatari i Republikës i qeverisë, duhet të zgjidhen organet e kuvendit. Pra kuvendi, parlamenti i Republikës Kosovës, në momentin kur certifikohen rezultatet, e ka një afat ligjor me zgjedh organet e veta. Ka me zgjedh kryetari i kuvendit, nën kryetarit, edhe organet tjera të kuvendit, ashtu është e përcaktuar me kushtetutën e Republikës Kosovës. Pastaj fillon dhënia e mandatit, ose në këtë herë kushtetuta e Republikës Kosovës e ka përcaktuar në formën direkte, e ka të drejtën e mandatimit subjektit fitus. Subjekti fitus, PAN, e ka të drejten e propozimit të mandatarit të Republikës Kosovës. Por, në këto rezultatet që kemi, akoma që nuk janë certifikuar nga KQZ, nëse flasim me Shqipra, si mund të jenë të mundshme formimi i qeverisë, duke u bazuar të votat që i keni, votat e pakicave dhe kush janë ata që do t'i plotësojnë këto vota për formimin e qeverisë? Cilat janë ato parti në fakt, ose a mund të bëjnë ndonjë deputet të tradhti partisë së tij, duke kam fjalën për vetëvendosjen dhe koalicionin LAA? Po ashtu është e njohur dhe është fakt që Kushtetuta e Republikës Kosovës në aspektin pothuajse praktik asnjë subjekt politik fitues nuk ia mundson me kriju vetëm qeverinë e Republikës Kosovës, sepse kemi 20 vendet të rezervume, edhe ato 20 vendet të rezervume ja pa mundësojnë qëfar do që tjetë fitorja e knaqme ose e madhe një subjektit politik, po thuj se në aspektin praktik nuk mundet me kriju vetë. Ligjet në Kosovë, Kushtetuta e Republikës Kosovës, ja ka mundësu që deputetin, qëfar do subjekti politik në momentin kërë e merë mandatin, është i pavarë për subjektit politik. Unë e pashë edhe në atë kronike në juj që thanë të rathi, unë po mëndoj i dishka ndryshë. Zotë Haradinaj i kalon konizat partijake. Është një personalitet një vlerë nasionale, jo vë shtetë në ore, po edhe nasionale. Është njohëtën në shumë shtete dhe me punë në vetë, jo vë gjatë luftës, po edhe pas luftës, është bo personalitet të cilët i nje shumë personalitetet që sot janë deputet të Republikës Kosovës. Me disa për tjene ka qenë luft, bashkë luftar me ta, me disa për tjene ka bashkë qeveris, me disa për tjene ka në kalu shumë sfida të rana, edhe është e pritshme, e natyrshme. Ja se si të rathi, po vlerë nasionale ata të cilët... Ju thoni që ata bashkë luftar, shokët të ti të luftës, do t'i thonë pro Haradinajt për kërëmisë? Nuk e thashë vetëm bashkë luftar. Të gjitha ata që kanë punu, e din që është farë vlerë nasionale është Zotë Haradinaj. Edhe për disa prej tyne, do t'ishte shumë e pa drejtë
dhe jo ndershme, jo etike, kur e njohin personalitetin e Zotit Radinaj, mas me votu, mas me adha një mundësi. E din që Zotit Radinaj do të përnoj për të mirën e vendit, edhe të i pas parasysh edhe pritet që janë për Zotit Radinaj, të i pas parasysh edhe ambienti politik në këtë, që jemi sot është në favor të Zotit Radinaj, edhe nuk e lanat e shojnë si mundësi të vetme që të me votu edhe Zotit Radinaj. Po flasë, për deputet të cilët kanë hirë nga alë për mes subjekteve tjera politike, ose në një koalicion tjetër politik. Do të ishte, do më për neve, shumë e natyrshme, shumë e pritshme, edhe një loj patriotizmi që të votohet në këtë ambient politik Zoti Radinaj. Edhe të i pas parasysh të fakte, në po themi se Zoti Radinaj i ka votat. Po ashtu jemi duke bistuar me subjekte politike, është duke e u bistuar. Çfarë ka dalë nga ato bisedime? Po nuk jenë ende në ato finalet, nuk jemi në finale, nuk jemi në rezultatin final, po na kemi pritje që edhe do të ketë subjekte politike, ashtu mund që do të ketë subjekte politike të cilat do të votojnë Zotin Radinaj. Mirë, po gjitha subjektet politike, e janë duke pritë rezultatet zyrtare, do marë që pritikim zyrtare nga ona e KQS-s. Pastaj fillon ajo bisedimet pak ma intenzive edhe me subjektet politike, po edhe me deputet veç. Por, zotri Kuqi, nëse bazohemi tek subjektet e tjera politike, në këtë rast që kemi Lëvizjen Vetëvendosje edhe koalicionin mes Lidhjes Demokratike, Akrës dhe Alternativës, kemi parë që ata në vazhdimësi aktër të këtyre dy subjekteve ose të gjitha subjekteve që janë në koalicione dhe ndaras, thonë që nuk do të kemi vot për koalicionin PAN për formimin e qeverisë së vendit. Dhe si rrëdoj, si mund vje deri tek një sigurim i votës nga deputet ose parti të tjera? Unë për njësë nga prapë e di që subjekte politike janë duke pritë rezultate zyrtare. Edhe dresa nuk janë rezultate zyrtare nga ana e KQS-s, pra qërtikimi zyrtare, atër normalisht ka edhe deklarimet të tila, do të ketë deri a ditë. Pastaj janë ato bisedat intenzive me gjitha subjektet politike që janë të përfasume në parlament, edhe në presim që subjektet politike të rezonojnë, të shojnë të arsyshme, sepse e din që qëfar vlerë ka Zotit Radinaj, e din që Kosovën e presin shumë sfida, edhe Zotit Radinaj është personalitet të cilën ja jep orientimin e marë Kosovës. Të ju pas këto parasysh, këto fakta, atërë unë besoj që analizat e vetat në subjekte politike do dalin tjera dhe do të pres që do të në bashkohet së paku një subjekt politik i cili jashtë panit. Por, deri më tani, ka pasur siguri Zotri Radinaj, ose në tërsinë së mund themi koalicioni PAN nga ndonjë individ, ose deputeti arshëm i kësaj legislaturët që do të thotë pro Radinajt për kryeministër? Më një famyre e thash, saj për këtë votave, e kom thënë edhe në një emision në televizion tjetër, optimale i ka Zotri Radinaj, edhe i ka siguru votat optimale Zotri Radinaj. Por në që se do në merit kvalitetin me votë, ose për një arsye tjetër përshka këtë disa proceses që pritin me ndodhë në Kosovë, atër në qofë se unë presë dhe ti në bashkohet në spakon njëri prej subjekte politike. Spakon prej njëri prej subjekte politike. Kush nuk jetë ai subjekte politike? Po do të qojmë, tashtë ende nuk kanë përfundu bisedimet, presim edhe njëherë rezultate zyrtare si paska që sësë do të jenë javën e ashtëm, pritën tjenë zyrtare, do të ndodhë qërtikimi zyrtare i rezultateve, edhe atëherë do të shihet komunikimet do të jenë edhe transparente, sepse u pa se rezultatet me gjithatë kanë ndryshu pas ankesa, patëm disa ndryshime në rezultatet të kandidatët për deputet. Gjitha këto levize na duhet me i pa, me i pritë rezultatet zyrtare, e pastaj me fillu edhe me qenë pak ma transparent lidhur me takimet, me bisedat që bëhen me partitë politike.
Zotri Kuqin, se flasim për formimin qeverisë dhe në krye me Haradinajn si kryeministër, si mandatar i koalicionit PAN, e dim që sfidat e kaluara do të përcjellin edhe Haradinajn si kryeministër në këtë mandat, nëse gjithmonë arrin të formojë qeverinë, por sa mendoni që mund t'ia dalë dhe si do të bëhet zgjidhje për shumë çështje që kanë mbetur në një farë forme pezull gjatë mandatit të kaluar? E cilat janë? Siç mund të jenë demarkacioni, formimi i ushtrisë, asociacioni? Po, në për shumë emisioni është debatuar atë si mos demarkacionit dhe ajo është një procedurë e njoftë. Cila është procedura e njoftë? Në Malizi ka shprej dëshirën dhe më vullnetin të takohet me leadershipin kosovar edhe për këtë çështje. Domthonë, në aspari do të bisedojmë me Malizi, kemi raportet mira, sepse Malizia është prej shteteve të cilat e ka ato njohjet kvalitative, më i me thanë, sepse si fshi jonë ka qenë shumë i rëndësishëm kur Malizia ka pranu Republikën e Kosovës në vitin 2008, për neve ka qenë shumë i rëndësishëm. Po ashtu Malizia dhe e ka vazhdu politikat e veta drejt përëndimit. Ta është më antare edhe e NATO-s ka kryjë disa proceset të cilat jemi paralel, do më në kemi një dojë partneri Malizia. Edhe në këtë kuptim, na jemi shumë mirë njohës që Malizi ka shprej dëshirën edhe gjatë qeverisës së Zotë Mustafa të bisedohet për gjithë shka që është mundshme për qështjen e demarkacionit Malizi edhe Kosovë. Do më në para pritet që na të bisedohet me ta, me pa gabimet që janë bo edhe a mujmë i përmërsu. Në qofë se jo, atër është në qofë se nuk kanë vullnet ata me nëshu pala Malizese, panaj procedurë tjetër që është me pranu variantën tonë, ose të opozitës se dikush, ose Zotit Haradinaj në këtë rast, atër është procedurat janë njohra. Kalohet në kuvend, rëzohet nga kuvendi, pastaj krijohet në komision. Kjo marveshë bëhet zero, dhe mund bëhet null, aspektin ato termet juridike që farion. Pra nuk ka ma marveshje, sepse marveshje është në fuqi vetëm atër kur ai demarkacioni votohet në dy kuvendet e shteteve që kanë hyrë në marrëveshje. Malizi ka votu, Kosova se ka votu. Spaku njëra në qofë se e refuzon, ose nuk e miraton këtë marrëveshje, ajo marrëveshje ma nuk ekziston. Fillon procedurën për fillimit, krijon komisionet e reja, edhe në qofë se ekziston, e shien argumentet edhe janë të dakordume, bëhet marrëveshje e reja. Në qovë se jo, atër është arbitrajë. Po nuk besoj që ka me arë dherit e arbitrajës, sepse si duke të pale Malizese, i ka pa disa lëshime që ditërisht që ka ndodhë në gjatë punës e dy komisione. Dhe të reku që të flasin... Në kjo është proces kresisht demokratik. Kur gja nuk ka të bëj me në shkelit procedurave, apo prishën e raportet me dy shtetet. Edhe në raport me BE-n, apo diçka, është proces i njohur ndërkombëtar edhe është proces kryesisht demokratik. Nëse kthehemi sërish, zotri Kuqi, tek këto zgjedhje që ishin të 11 qershorit, kemi parë Aleancën për Armin e Kosovës në një koalicion të quajtur PAN. Sa është e kënaqur AK me këto rezultate dhe a mendoni që nëse do të ishte vetme, mund do të kishte më mirë ose do të ishte më suksesshme në këto zgjedhje? Para faleminderit për pyetjen, sepse këto janë pyetje me rëndësi dhe interesante, edhe do të ketë analiza edhe më të tjera në proces, edhe faktet, e armja do të tregojë edhe ndoshta në elemente tjetër të cilën sot nuk mund me trajtu, po e para për neve si Aleancë ka qenë një lloj misioni, ose objektiv, po edhe misioni tjetër zoti Haradinaj e kryeministrit. Sepse i duhet Kosovës edhe Kosova e merë të marën me Zotin Haradinaj. Aleanca e është bindun edhe jemi të sigur që kjo me Zotin Haradinaj në kryet të qeverisë do të ndodhën shumë qështje pozitive për Kosovë. E dyta, na jemi me gjatë a falëndëruse edhe PDK-s, sepse nuk ka qenë letë që partia ma madhe në vend të afroj mandatin një liderit një partije tjetër. Edhe këto kanë pas përparësit, po kanë edhe të metat e veta. Cëllat janë të metat? E para një pjesë e elektoratit të PDK-s ka qenë disi e paknaqen me këto frim
të mandatet të kandidatet për kryeministrin të zotit Radinën, edhe nuk ka dalë në zgjedhje. Një pjesë ka votu edhe në subjektet tjera politike. Dyshe dhe elektorati ka Po, edhe i PDK-s, edhe i PDK-s. Po flasë njerë për PDK-n, sepse ka qenë, ka pas pak nësi në këtë aspekt, edhe kemi pas njerë loj ramit votave të elektoratit PDK-s. Dhe mon, është dënu në fakt edhe PDK-a me mos votim të atyre të cilët jenë mësu me votu PDK-n, po të pas prasysh që mandatari ka qenë i subjektet vetë. E duhet anë alianca, para zgjedhjeve kemi qenë në rritje shumë solide. Alianca, mas më thanë, po diku në sondazhet dhe funit, kemi pasë që rritje ka qenë 1% në dy javë në kohëve të funit. Domani 1% e madhe edhe atë votën e rritjes, me një moment caktum e kemi humë, sepse kemi hi me një koalicion të cilët pjesa tjetër që është afru në këto proceset tona shumë aktive që kemi qenë, kemi humbë. Domthonë kemi sakrifiku, po kemi sakrifiku të e ditë që po bëjmë mirë për shtetin tonë. Domthonë edhe të pas prasysh e mision edhe objektiv kryesor ka qenë zoti Radina të kryeministrit. Domthonë këtu kemi pas disa paknasi edhe kanë qenë domthonë mirën shifrat edhe bashko nuk ka dalë ashtu që që kemi përrit, edhe pse me një farë mënyrë e kemi ditë... Por si do t'ishte më mirë? Si do t'ishte më mirë? Më mirë për shtetin e Kosovës. Nuk ka më mirë në këtë ambjent politikë se sa ta ketë kryeministër Ramush Radin. Gjitha këto, po thu se janë kretë terciale, kërë kemi parasys që zotë Radina do t'jetë kryeministër Republikës Kosovës. Na do t'jemi prezent bashkë, do t'jemi në një emision tjetër mas një kohë caktum gjatë qeverisës zotit Radinaj, do t'ishtjeni vendimet transishme për shtetin edhe për qytetarët e Republikës Kosovës. Cëllat janë ato vendime? Vendimet janë kryesisht në tri drejtime. Unë me thamë në ashtu e mërtoj tri drejtime. Në një menalë Serbin mas me ndërhy në integritetin dhe suverenitetin e Republikës Kosovës. Në ndy, me nëllë trit, egzodin e trive jashtë Kosovës, që është shumë më rëndësi, me hapë perspektivë për trit e Kosovës. Dhe në nëndra me forcu mekanizmat shtetë në orë. Në kemi kryur një shtetë me mekanizmat të brishtë në orë. Zotë Radina e ka këtë mision, është detyra ati prioritare, janë këto tri prioritetet të Zotët Radina. Po ashtu njëtë Zotë Radina për dinamikën e vetë, në do t'jemi në 100-100 e ti, unë dëshiroj t'jemi prapë musafirëte në mision t'juj, edhe do t'bistoj për rezultatet edhe për sukseset e Zotit Radina gjatë 100-100 që të ti. Zotë Rikuqi, ne do t'mund të vazhdanim të lesim edhe shumë gjatë për AK-n dhe formimin qeverisë, për këto janë minutat e emisionit Kontakt, Fakt Plus, kërkojmë falje, unë një falendrej shumë për prezencën tënde, sotë të. Falendrejt për ashtu, po atak nësi. E ju shikues të ndëruar, vazhdoni të qëndroni me Tribuna Channel, pas pak ju pret pas ditë në Tribun, ka unë Mirbeqi.